Në rrugët e Kabulit, talibanët hyjnë në muajin e tyre të dytë të qeverisjes së Afganistanit, ndërsa përballen me thatësirën, paqëndrueshmërinë ekonomike dhe dhunën e vazhdueshme. Këto shërbejnë si një kujtesë se sa shpejt janë shkatruar përpjekjet 20 vjeçare amerikane në këtë vend. Ligjvënësit amerikanë që mbikëqyrin asistencën prej triliona dollarësh dëgjuan këtë javë një dëshmi të zymt nga një hetues i lartë. The US government did not understand. Qeveria amerikane nuk e kuptoi kontekstin politik dhe kulturor afgan, duke mundësuar kështu fuqizimin e ndërmjetësve të pushtetit dhe politikanëve të korruptuar, deklaroi zoti Sopko. Corrupt power brokers and politicians. Ai tha se administratat e njëpasnjëshme amerikane, si demokrate ashtu edhe republikane, pretendonin se suksesi i rindërtimit ishte gjithmonë pranë, duke zgjatur kështu praninë prej dy dekadash që rezultojnë në humbje fondash. Ghost soldiers, ghost police we saw over there where the ushtar fantazëm, polic fantazëm, pam se si qeverisja afgane përbëhej nga individ që nuk ekzistonin. Ne përfunduam duke u paguar edhe rrogat, tha zoti Sopko. Dëshmia e tij vjen ndërsa ligjvënësit amerikan po hetojnë se si e menaxhoi administrata e presidentit Biden tërheqjen në muajin gusht. President Biden and officials in his administration. Presidenti Biden dhe zyrtarët në administratën e tij kanë vazhduar të këmbgulin se ekzistonin vetëm dy mundësi: tërheqja e plotë, qoftë edhe kaotike dhe e përgjakshme, ose mbajtja e 10 mijëra forcave pafundësisht në terren. Por mendoj se është një premisë e rreme. Së pari, presidenti Biden mund kishte dëgjuar generalet e lartë që e këshilluan të linte një forcë të vogël kundër terrorizmit, tha ligjvënësi McCall. Por demokratët argumentojnë se presidentit Biden i u trashëgua një problem pas zgjidhje nga paraardhësi i tij. The deal President Trump and Secretary Pompeo signed with the Taliban. Marrëveshja që presidenti Trump dhe sekretari Pompeo nënshkruan me talibanët kontribuoi drejtpërdrejt në destabilizimin që solli tërheqjen e furishme të kësaj vere, tha ligjvënësi Mix. Një analist thotë se administrata e presidentit Biden kishte alternativa të tjera përpara tërheqjes, që la mirë aleat afgan të bllokuar dhe 13 ushtarak amerikan të vdekur në një shpërthim në aeroport. Top of that, the Taliban never really tried to compromise. Për më tepër, talibanët kurrë nuk u përpoqën me të vërtetë të bëjnë kompromis me qeverinë e Ashraf Ghanit për ndarjen e pushtetit, e cila është një shkelje tjetër e marrëveshjes së 29 shkurtit 2020 e negociuar nën presidentin Trump. Kështu që unë mendoj se presidenti Biden kishte fleksibilitetin për t'i thënë thjesht talibanëve se ju nuk po e zbatoni marrëveshjen, kështu që as unë nuk do ta bëj këtë. Duhet të ulemi në bisedime për paqen, të shohim nëse mund të dalim me një lloj marrëveshje për ndarjen e pushtetit, dhe nëse gjithçka ndodh në mënyrë të pranueshme, atëherë mund të gjejmë një mënyrë që Shtetet e Bashkuara të largohen, thot zoti O'Hanlon. 7 senatorë republikan paraqitën një projekt ligj në fillim të kësaj jave duke bërë thirrje për një hetim të veçantë mbi mënyrën se si administrata e presidentit Biden menaxhoi tërheqjen e Shteteve të Bashkuara nga Afganistani.